Gajza si sokave, vjento si petrita, edhin konge vale anemba, se buron në gjyra. A, kës përto? Si, më... Që ka përto? Më ke tremë, më... Më bërë një zemë, shefi. Që përto, përto? Më tremë, më shefi. Ti ka ardhë për pulë dhe për që ka ardhë këtu, më ngele të gjerë e gitarës. Shefi, po, po ke këngë, shefi. Po që këngë, më? Po kemi, shef, na imi sot nga Elbasoni. Edhe po gjeni këngë Elbasoni, që ka bëj. Sepse, shia e tavave të Elbasonit, nuk shkon faj qik shia muzikore, këngë të Elbasonit. Përdo një? Vajzat si sokave, vjen të si petrita. Na imi në zhënë nga Gjirokastra. Po që ke këto këngë, që ke këto? Po që këngë? Këngë. Këngë me bas Elbasoni. Elbasoni? Elbasoni. Jo pra jo, këngë të Elbasoni të jakëshu. Ungu këllala, ungu këllala. Jo, se kam i tekst bugur. O ju malet... Jo, së shkjo, kjo është konkursi që do bëjka akademia. Shko shkja akademia e harteve? Aga. Aga, akademia aga. Gjo, a ka për shikë më improvizon? Tu shëtit një shijet mira. Davave në Elbason. Ne të dy në zunin nepsi. Sjetëm dhe rejvon. Ta kam thoni herë, lon, leone. Si qosh vërdet shia. Ta si e bape të avadheu. Imbom, bajaldira. Dua të rëkit? Falinderit. Falinderit. Tekstin e bone shefi, muzikën do t'a bëj unë, dhe mbasit mbaroj gatimi shefi, këtu do e këndojmë ne si këngë për surprizë. Të përqeu tekstin? Më përqeu. Më përqeu. 100.000 lek. Unë se majmen. Marsh përë! Sigur do, shefi, ikim. Ishë gjitë nga gjata, me të njëri vërë. Qëka? Po shef na imi më për... Po, shef na imi, shef na imi se po trombe des dora portofoli, lek s'kam, po. Shef na imi, po ku jeni? Sa shumë gjëra pas keni prur nga Elbasani sot. Sova tavën, shef, i tavën. Shef na imi? Po, dhe tavën e kam sija po unë vetë. Shi e more këtu, si ishe tavën e ime kjo. Shef na imi, jemi shumë të lundur që ti e sot këtu. Sepse ne me vërtet gatuajmë gjëra nga Franca, gjëra nga Italia, gjëra nga Vlora. Nga Vlora, pa kur vjen momenti i gjërave të Elbasanit, si e qon neku që ti na gatove atë ditë. Ne jemi gati të lëpim. Doreza. Gishta. Shef Naibi, çfarë do gatuajmë sot? Atë gjithë produktet që kam sjellë nga Elbasani, ne do gatuajmë tre tava të ndryshme. Tre tava. Po, tava sot. Kemi tavën e kosit, tavën e kosit, tavën me kumbla, me mishinqje dhe me kumbla. Tavën kumbla. Ne kemi edhe fërget, tavën e vet ose fërgesa e Elbasanit. Tavën e vet. Tavën tav kosit, domethënë tava e mishinqjit me kos. Po. Dhe tava me kumbla nëse kam përbunë një shirë. Po, atë të trija, të tava që kemi sjellë sot kanë skina të ndryshme. Pra, dhe tava e kosit është tava që është e skinës tani. Po, dhe do t'a fjedojmë, dhe do t'a fjedojmë të tavi shumë orisa, po... Shumë pak orisa, pa të përdojmë 4-5 kokra orisa për tavën. Shtu përqemu shefi se në jërë gratë e bëjnë me shumë orisa dhe si pilaf e kosë. Pilaf e kosë, po. O, një pjëtje kam, këto tre gatime, këto tre receta, mund bashkohen bashkë dhe tanë të tre një kosishtë? Pjëtje. Jo, në Elbasan nuk jam të treja njërë. A, nuk jam të treja, bje shumë jam. Sepse jam në stin të ndryshme. Atere, ne për kënajsin tuaj, do bëjmë? Shefi, ne do të lëmë ty se pas të gjithë të gatime, sot shefi. Nuk duham të bezdisim në budalishe tonë, në pytet, do të qofim nga televizori që ta përvecojmë të gjithë gatimin tonë, të atim për mënç, dhe për ty, ne e sot, do të përgatisim një këmpë me gitarë që e këshin njësëm që ti ku të mbarosh gjitho gatimet e mërkullushme, e t'ulemi, t'i provojmë, e t'a kënojmë edhe këngën, që t'a bëjmë të mamë programin në shie. Në shie? Ate, që nga thonë do të vazhdoj të gatuaj të ashtë tavat e Elbasan, se jam tavat të nga tata, të duan një ko të gjatë gatimi. Po. Presim një frasë, më nëndroj për këngën që tonë kushtoni. Shef, jemi me ty. Jemi me ty nga anë atjene, dhe e kranët. Një parë. Në nevojit dhe mishi qingjit, kosi, vezët, gjalp, mjell dhe pak fare orisë. Fidimisht, duke qënë sepse du t'japëm në një sjarim të vogullë, sepse mishin edhe mund t'a vendosim në furë, por edhe mund t'a djekim, mund t'a zihim. Pra,
varet nga mallësia që mund të ketë qingje. Nëse është mbi një vit e ca, qingja atëherë është më mirë që ta japim një zgjedhje fillimisht dhe pastaj fillojmë dhe e përgatisim tavën e kosit. Ndërsa kur është siç është sot që e kemi qingjë në një om, ne do ta vendosim vetëm në furrë. Marrim pra mishin e qingjit. E presim. Vendosim këtë tavë. Dhe vendosim në furrë derisa në iqet mishi. Hedhim pak vaj. Gota merre pak të avën të vendosim në furrë. Dhe se vendosim mishin e qingjit në ambiqit në furrë, ne do merrim me pregatitjen e kosit për...
ka kaluar stina, nuk është fjalë koha tani për e mishit me kuma, mishit me kuma stinën e vetë e ka në muaj e pranverës, pra tash ne jemi në verë, në mezin e verës, dhe prandaj po e thoja edhe pak më parë që Elbasani, gatimet e Elbasanit janë me stina të ndryshme, pra nuk është së kumë të atha, provot alësia e kumës dhe pastaj shtohet sasia e kumëve që ne duam.
cila është recetë e pranverës tam, është komplet janë të freskët, pra është mishi i keqit i freskët, është qepa e njom, në nëgjiku njom, pra kumat të cilat s'janë bërë akumat të amam kanë atë thalsinë vetë nuk janë pjekur, sepse ne me kumat të cilat këto kumat piqen, ne fillojmë pasaj kryojmë atë tavën e pistili që i thome, ose i marim kumat mas janë pjekur, pra për të shikojmë të që kanë fillur piqen, i marim dhe i bëjmë tavën, i bëjmë pistil, pra dhe pasaj përdojmë gjatë dimrit të cilat që në zajret e dimrit, pra dhe përdojmë Pra, si që vendosim tavën e kosit në furë, tani do vendosim dhe tavën e mishit me kumë në furë, që të pike sepse ne kemi dhënë vetëm një zirje të letë, dhe tani e vendosim në furë për disa minuta desa të fillojnë të thithin komplet të ujnë që ka brënda, dhe të fillojnë që të marrë dhe një faqe të pjekur. Pra, e vendosim në furë. Pra, në tërë të ne kemi pregatitur dy tavat që i kemi vendosën furë dhe janë gati për disa minuta. Dersa tavat kemi pjekur furë, ne do fillojmë me pregatitin e recetës tretë, e cila ishte fërgesa ose tava dhe elbasani, ose fërgesa elbasani, që mund të themi. Zakonisht kjo është një tavë e cila përdoret në, mund të themi, mezore tavoline, se sa e konsumut pra grimpi. Qepën, fillimisht. Për përgatitjen e fërgesës të në nevojitën qepa, speci, mulqia. Domatet, speci kuq, speci djegës, cilin duhet jetë, fërgesa duhet jetë pak pikante. Derisa mund të merrem me prejnë e specit gosa do të vendosim tigani me qep. Jam një kavëllisit letë qepës. Shikojmë pak gjitha gatimet që kemi gatuar. I kemi pak të ndryshme, sepse elbasani shuhet për pjesën e ndyrës të kushimet. Unë kam marrë dhe dy lloj specësh. Ngjyra të ndryshme, edhe të kuqe dhe jeshil. Për edhe pak dekorin këtë tava, por edhe speci kuq ka arritur atë pjekjen e vet. Agosa po merret me kavërdisin, ngreja pak plakën, ok, shumë mirë. Dhe sa po përgatitim me specat. Kemi dhe hurdat, cilë fërgese e pasan do t'i përdojmë zakonisht. Pra grim dhe urat jo shumimet, duke qenë se janë
kur da vendi, si që temi ne Kanada, aromën e vetë. Bashkëm një tasë bashkë me specat. Fërgesa e basanit thamesh, ose jo vetë ne e basan, po temi një gjithë Shqipin fërgesat e në disa e cilat cilat përdorën vazhdimisht në për restorantët ose dhe në për tavolinat. Hidhe dhe specat aty, ku po ka vërdisin qepën, shtojmë dhe specat. Dhe në këto momente, marim dhe presim mëlçin e qingjit. E presim në kubik. Pa bëjmë prejnë mulqisë në kubik, ndërsa goza vazhdojnë me kavërdisin e qepëve, specave bashkë, unë po merrem me prejnë mulqive. Kemi dhe domatet, cilat i kemi ndosur pak në ujtë të ngrotë dhe i kemi hequr lukurën, cilat do t'i përdojmë pasaj në fund, masi kemi hedhur dhe mulqinë brenda. Pra, unë ju thash më para, sot kemi sjell 3 recetat Elbasanit. Kemi sjell, fillimisht kemi përgatitur tavën e kosit. Mbasi kemi përgatitur tavën e kosit, kemi përgatitur mishin me kumba. Dhe për mishin me kumba, ju fola pak, cila nuk është se është pjesë e stinës tani. Por është një tavë, cila është e gatimit në pranverë, përgatitur me mish keci, me qep njoma, me kumba. Kemi bërë prejnë e mërqive, cilat i afrëm afrë t'i gandë ku kemi duke pasërën pak vendin këtu taljerën thikat të cilat i kemi me pjesën e mërqive. Sistemojnë pak vendin e punë të bëjmë pra thasht një pastrimin e në rikoca. Në si një taljerët pasër, sepse do fillojmë të grimë domatën. Përgatisim dhe domatën të kemi gati të prera në kubik. Pra kemi pregatitur të tam, tavën e kumba, tavën e kosit, dhe tani jemi po pregatisim fërgesën. Hidhi mulqit brenda, dhe i ka vërdisit letë dhe mulqive. Pra kemi ka vërdisur qepën, kemi shtuar specat, hurdat, dhe mërqit. Tani shtojmë dhe domaten. Dhe sa domatja të shkrihet, të kryon atë salcën e vetë dhe të kryon një lidhje të mërqis dhe spesave gjitha bashkë. Kemi spesin djegës, i edhim pak këtë jenom të da bërë pikante, pak spes djegës. Dhe thamë është një gatim që përdojët në mes në tavolinës dhe më shumë përdojët pikant. Shtojmë kripën, piperin e zi,
delën të zinë zjatë të nga dalë. Për, themi diçka që ke gatime tradicionale të Elbasanit, ka një ndryshim, sepse shumë njerëz, për shembull, mund ta gjenë atë shijen që ne duam, apo atë shijen e parë që ka pasur, por kjo nuk është faj sepse ka probleme recetat, apo dhe. Problemi kryesor këtu që ndronë ke lënda e parë, cila nuk është maj e lënda e parë që mund të gatuan këto receta. Dhe këtë domate, po të shikojmë domate, nuk është e domate që mund të përdojmë për fërgjesën, apo dhe qepa, po dhe ke mishi me kumbla, për shemë,
Nuk e dinin se sa studenta dalin nga kjo akademi. Edhe kam mësuar, o zotit madh, kam mësuar gjithë këto gjëra. O shefi, këta një këtë këtë shien që kanë që kje, japin si, si të thartë një që këtava, ja jep kumla. Kumla, pjesaj. Kumla jep dhe atësin që do të ketë tava. Këtë pra... Këtë se qepa e njëm me kumlën, amërësia e qepës, me atësin e kumlës dhe mishë i keqë, kjo një lidhje shumë të mirë bashkë njëme në tjetër. I dashur kolegë, shefër sonsur, i dashur shef. Unë mora vendim që kur të martohem, do t'ju marrë ju me shef në dasmën time. Vetëm dasmën, unë do kema që pare sa ta marrë shefin shef në guzhinën time, në shfinë time, kur të martohem. O sa do gëzoj nusja ime kur përvoj tavën, do më ndoj gjithë jetën. Shefi tani, tani këtu në mes. Tash përgesa. Përgesa. E, ose tava dhe është pak pikante, që shëbet gjithon për në mes tavodinëve. Ashtë pak pikante. Dhe për të është një nga gatime që në përdasën nuk është se është harruar në herë, vazhdo të gjithmonë të jetë prezent në çdo eveniment e cilë e përdojnë në mezin e tavolinës ose mund të kjojnë mezore ose të përgjithë. Kjo shefi ta qisë ka pijen, se do më dhe në vërë që që kjenë zetë, vërë vërë pilot njërë. Atere, si përfundim, ushimin e kemi, dhondrin e kemi, nusën do të gjemë, mezën e kemi, në mungon, kitara, muzika! Vedëm për ju, shef, kemi bërë një muzikë dhe ta kërcejmë të gjithë, bashkë. Na, diri t'i këtë sa t'ajnë tavëni. Okej, okay, la, shprit, lep. Shefi, këtë këngë e bëm për ty. Gati? Po, do të kënërë shikë me neve, si. E jo, du kërcejmë me ne. Tu ishë tit në shijet mira, tavave në elbason. Ne të dy, na zonin e psi, svjetëm deri von, amon. E ne të dy, na zonin e psi, svjetëm deri von. Ta kam fond ty, shef Leone, se qosh vërtet të shia. Edhe ti shepi. Ta kam thonë ty, shef Leone, e se që është vërte të shiam. Ta s'je bërbe, ta va bolte, i më mba jaldi amon. E ta s'je bërbe, e ta va bolte, i më mba jaldi. Ja, lake, lake, opa, lake të bunda, ku që menë të kë? Ma më hëtan, kjo se shkohën gjithë Elbason, se shkohën italiane. E, lami që më shaka. Shefi, përnderi shumë. Përnderi që jarënë në dasën në time. Kësi që dhe këtë vijqë do fitojnë Aga Akademiju, prap të do jene. Po bo, të jemi. Të shiojmë qdo ka tim të ndin të mrekullushëm. Edhe njerë si për herë, Shef Naimin e kishim këtu sot me ne, të pacim për jetë shefit. Lumë që duar, falenderi. Në papshim, falenderi. Në ngeni për vitë. Të jemi. Në papshim, shefi. Mund të vazhdo një shefi, pa merak, i ruaj në ushime. Ushime. Qa të provoj për para, nuk e ti? Nuk të provoj për... Të më le mua një. Po përse dalë ty? Se ishte me thartirë, ashtu si që duon të ama. E ke ndi që ka rakia ty? Rakia kumle? Rakia kumle, po? Bu, rakia kumle me tap kumle. Tap qingi me kumle. Si do të shkatë verë? Që sërë se s'pasë edhe... Mëra bërtama. Jam e fatë, mëra bërtama. I dashur kolegë, mërdo. Që fra më ndonë në këtë tavullim? Rakia! Po shkoj u ta marrë rakinë. Ashtë të thej qepë, se qepën e kinë. Po shkoj të marrë rakinë, dëkër? Po me rakinë ti më shkinë rakë të i ruaj vetëm. I ruaj ti? Po. Shumë mirë. I ka të marrë rakinë. I, të marrë shtavën me vetëm? Edhe të? I ka të marrë rakinë.